Eksportuesi më i madh i miellit, Rusia, ka rritur çmimin e grurit në vlerën e 40 dollarëve për tonë, për shkak të kërkesës së lartë të vendeve europiane. Por kjo situatë duket se nuk do të ndikojë në çmimin e miellit në Shqipëri. Kreu i shoqatës e eksportuesve shqiptar Alban Zusi mohon dhe zërat për rritje të çmimit të miellit, e për këtë rendit tre faktorë. Por ka një tendencë tjetër për ulje të çmimit për shkak të rënjes së vlerës dollarit, dhe njëkohësisht ka përsëri një tendencë tjetër për rënje të çmimit për shkak të konkurrencës që ekziston dhe për shkak të rënjes së kërkesës në treg, sepse vërteta është përveç një dalgë të parë në fillim të marsit ose në fillim të kufizimeve, le të themi, më pas tregtia e drithrave psoi një rënje. Duhet pritur thash edhe një herë për të parë nëse do të ketë impakt mbi tregun vendas, duhet pritur muaj i korrik. Ndërsa tregtarët e pikave të shumicës flasin për luhatje të lehtë të çmimeve gjatë pandemisë, teksa theksojnë se mielli kushton më shtrenjtë se një vit më parë. Diferenca mund të jetë 1000 lekë për kuintal, që të luan pak më shumë. Mund të thuash që është gati bile po e ruajmë neve se fabrikat akoma nuk i kanë ulur aq duhet siç ka qenë atëherë. Po ne nga që s'kemi klientë detyrohemi të marrim më mirë, hem janë thesin për 1000 lekë edhe për 500 lekë, se s'kam çfarë bëj. Megjithatë, administratorët e furrave shuajnë çdo dyshim për rritje të çmimit të bukës. Edhe në këtë nivel që do të thonë, s'ka çfarë të blej, po e kupton. Është fukaralli i madh. Sepse biznesi tani duhet të mbijetoj, edhe nuk mund të tregojmë të padrejtë në një farë mënyrë që ne duhet të mbijetojmë në këtë krizë që është. Si pas Instat, edhe vlera e miellit e importuar në tre mujorin e partë të vitit 2020, mbetet e për afërt në nivele me të njëjtën periudhë të një viti më parë.